Po që dorë nga politika, i bitë kara shteti. Shteti është politik. Po tash unë luftoj me Edi Ramën. Unë jo, ti lufta. Shiko, për nga gjatësia i mund të ketë frikë se mund të kesh disa kilogram ti që në ringun e kam qefta i quju në Rocky 5, kujtohet? Po. Një film amerikan. Edhe del në ty, edhe shef gjigandin në Rus, dhe trajneri, i tha, ti e re atë, jam 24 vjeç, thaj, nuk mundet. Ti e re, tha, se ke zemër, dhe zemra jote e re, që ta mposhtësh gjigandin Rus. Edhe filloi stërvitje në Rok. Dhe kur dolin sken, ishte i gjakosës, i gjigant tjetri. Vinte nga stepat. Një grusht i ra, më 1999, dhe giganti Rus u shëm mund në mes Dardanis. Kropate. E ti për thua dhoni mu i mi Edi Ramën. Për ka gjatësia, për ka. E ke ra me emisionin që ke. E kesh pas qitë para 2 ditëve një shkollë të reklamu, thot par bukuria dhe ke shkru titullin Marshallah. Mas pari Marshallah si thojnë Marshallah, se Marshall nuk aja ose marshi i ushtrisa në isan, Marshallah, edhe kesh qitë një shkollë bukur, po prapa vi muzikën i kish pëlqy ati muzika është Kong e Burgut. Shiko, ju po më ngacmoni. Po reklamon shkollë, ja shkruva një koment kujtim. Po? I thash, Marshallah ja shkruva shkollë e re me muzikë Burgu, me Kong Burgu. I ko marrë 150-200 like atë. A e dini ju që Edi Rama deri tani ka quar në procese gjyqësore 24.000 qytetarë të Shqipnisë? Edhe i qanë. Edhe nga ka që dhe komunistin tonë. A e dini ju që Edi Rama më frikë se çdo gjë tjetër ka Sali Berishën? Por Sali Berisha nuk e burgosi. Pse? Në momentet kur vodhi dhe vuri dorë në zgjedhje. Doktorët nuk burgosin njerëz. Ata tentojnë t'i shërojnë gjithmonë, mbi bazën e Hipokratit. Ky ishte gabimi i doktorit, se më thatë në parantezë... Shpja ka bo dhe Fatos Nanus. E lëshoj për burgit Fatos i rëdzaj. Në parantezë, më thatë që ku gaboj Sali Berisha? Në zgjedhjen e leadershipit. Këtu gaboj. Dhe nëse do të konsiderojmë gabim, me gjithë këshillimin tim, shumë pasional, i thash doktor, të lutem mos e lësho parlamentin me datën 7 mars të vitit 2019, se parlamenti vjen në 100 vjetorin e shtetit shqiptar me parlament, plus 7 vitet të tjera, 8 vitet të tjera, 108 vjetë qeverisje apo qeverim shqiptar me Ismail Bejvlor, me Ahmet Zogi Par, me diktatorin Hoxha, ky vrasës, me demokraturën nga doktori deri te Edi Rama. Demokraturë se jo ngritët gishtat, dhe kjo është demokraci, për respekt tuaj, unë po mundohem të marrë barazimin, po jo me dy duar, se ne në shpinë tuaj, unë jam mik këtu. Po, unë e kam qef të bëj kështu. Po ka dhe një lëvizje tjetër, që është lëvizje ndërkombëtare, që jemi okej, Kosova është e lirë, jeni të lirë, do të lutesh atë rinjve dhe të rejave që janë dardanit, kuptojnë që janë të lirë, mësojnë gjuhën angleze, nuk mësojnë me dhunë, serbokratisht, slovenisht, që ishte ajo tjetra slave, e ku digjonë se qëfar ishte. Me dysa. Në këtë koncept, do të lutesha, edhe nëse do të hapin vizat, jo me njëherë me vrap t'ikim o bura, ku t'ikim a sytë këmbët. Kjo është toga jonë, unë kam 4 fëmijë dhe 4 janë Tiranë. Mashallah, pash me jetë gjatë. Të rujtë Zoti themi ne Tiranë, si të falenderoj shumë, po e kishim fjalën tek Marshallaja Edi Ramës, i cili është katolik i pagzuar, i lindur ortodoks, dhe me emrin Rama i bie që është i besimit Bektashian. Hajde gjeje tash se çfarë është. Ca thonë që është dhe Dardan. Ani shumë mirë, na gjatë shqiptarët kurse na ka pengu feja dhe s'duhet me na pengu. Fishta thot për bëra me pashk, Shqipninë e kena bashk. Po Fishta flet për 168.000 kilometra katror, troje, s'du me thonë etnike, se po ta them etnike do thonë, këtë deputeti që do me bo? Po ku do ishte ma bukur se përfaqësues të parlamentit Kosovës, ose të kuvendit Kosovës, të ishin në Tiranë i Senat.
së bashku me përfaqësues duke përjashtuar gjusin, se kam konflikte të rrezë me qenë se jam Tiranës, duhet ta përjashtoj veten për të krijuar një Bosllik që të viti kusht Ai tjetër. bash Tiranës, a? 500 vjet thoshte gjyshi im, jam Tiranës, e në fakt origjina e hershme është nga Manastiri. Manastiri, aty ku kemi bu alfabetin e gjuhës shqipe. Kam shku në 2 natë se kam hap derën atje, se e kisha amanet familjar. Gjyshi im nuk arriti ta shikonte, unë të shtje vizitoj minimalisht një herë në 3 muaj. Është gabimi i joni që jemi të hek për fesë ortodokse, të dasht me mohu, edhe ju kemi lënë komplet trashëgimin ortodokse, ju kemi lënë komplet slavëve. Grekve ja kemi lanë edhe slavëve. Edhe slavëve ja kemi lanë. Këtu qenë edhe na vetë që kemi qenë, dhe më thonë, unë nuk po them se fenë mu më shmizget, sot mujnë më konë gjithë muslimanë, s'po them më këtyn fete përpashme, se besimi është i lirë. Po m'ja u lonë trashëgimin tonë, që me 1000 vite e kem pas, edhe tash me menu që kishat ortodokse, edhe gjithë pasunia, trashëgimia kulturore ortodokse, ju takon vetëm grekve dhe slave, marrë për ne është. Kam qenë një takim në Bukuresht, kur patriarku Bartolomeo i Rumanisë organizonte një konferencë për uljen e tensioneve. Siç edhe ju njoftova, domethënë mbaj disa tituj, siç është ajo ambasadorit për paqe, dhe gjatë gjithë referencës atje ishte edhe subjekti konservator. Ne përfaqësoheshim me Sokol Froku, që është i komunitetit katolik, dhe unë normal që kisha ortodokse, shqiptare, autokefale, ose kokë më vete, shqip. Përfaqësoj nga një tjetër. Ky zotëria po rinte, po nga fizionomia më shkoj ndërmend që mund të ishte Beratas. Edhe ju afrova afër, ai më foli greqisht edhe unë i fola greqisht, siç tash unë e njoh gjuhën greke. Edhe tash, lale folimi çik në gjuhën tonë, më vëlla shqip. Ne kena këtu me fol jo greqisht. Më thamë Gjuzi, shiko, dhe kene përësimë se fol me mua? Okej, se flas me Doris Pakun edhe i themi që kemi për të thonë këtu. Dhe atje thamë kështu, që Qipro turke, dëgjoni me vëmendje, Bosnia-Hercegovina, Shqipëria dhe Turqia kishte një klauzolë atje, ishte edhe një G-Polo, e kuptoni ju, pas duhet janë nxjerrë emrin, që kishte firmosur atje që pronat e kishës ortodokse, katolike, bektashiane, komunitetit islam, të rinë blokura për aq kohë sa do hymë në Europë. I them Doris Pakut, ndalo pak e çik këtu ta shohim si është kjo situata. Kur që kishë në shkruar ato Gens Polo, a? Po, ai ishte te komisioni i marrëdhënieve ndërkombëtare brenda konferencës. Thamë ka bërë Genci. Genci s'kishte thënë të vërtetën. Kishte thënë që jam katolik, prit, se do dalte Rama. Kishte thënë që jam katolik, ndërkohë që është ortodoks. Okej? Në këto koncepte thash Genci, çfarë do të bëj? A do më dalë ke gazeta konservatore ditën e hëna? E keni gazetën ju i partia ju, ja? Po e kemi gazetën, e nxjerrim dhe fizikisht, e nxjerrim dhe online ndonjëherë, sipas rastit kur duam për shembull të godasim, kur na godet dikush që ju duhet diçka. Patjetër ne godasim fizikisht, e nxjerrim një mikopje në treg dhe themi, ja ku është fashikulli, merr lexoj dhe shife. Normalisht që subjekti Partia Konservatore që unë drejtoj ka Akademinë e Shkencave Kombëtare Konservatore. Tash do dalim edhe te partia, ta përfundojmë këtë mohabetin e... Po pra, du ta përfundoj. Dhe në fund tha Doris, çfarë ka zoti Gjuzi? I thash ka një gjë. Ju jeni më europiane se unë, i thash kush ndryshimi juaj me mua? Ja, unë jam me kollare, si djemtë Napoleon Bonapartit. I thash edhe ju jeni e fisme, si mbretresha jon Dodona. I thash apo jo? Ne jemi këtu me atë që quhet Islami modern në Europë. Historia na ka lejuar që ndonjëherë të ketë ndaj përzierje se unë i kam sytë më të errët se nona ime është krutane. Tani i thash, jo tha unë e di që e katolik ti. Edhe herë thash, baba im quhet Bajram. Pra më islam se unë këtu nuk mund të ketë, por që ju të penalizoni Shqipërinë, Bosnjën, Qiprën turke, apo Turqinë. Pse? Kush është arsyeja? Ju keni pas fuqi. Nëse jemi kthyer ne në islam në reformën e Tanzimatit, ne jemi kthyer pikërisht se ju na lat vetëm. Po ne s'mund të rrim vetëm. Ne kemi nejt me Cezarin, kemi nejt edhe me Bizantin. Po, 1000 vjet. Po, kemi nejt në Turqi, tash jemi me aleancën në Atlantikut. Po. Ata na dolën mbrojtje, ata thanë kush i ngacmon Mos harro do vjet që jemi kon me kinest me Xhaxhin.
E ato më se fshi. Ja 20-30 vjetë mira, po. Ja. Ha? Atëherë ju jap datën saktë. 1966, Pa? pra 26-ta, 2-6-ta. numri i shejtanit, Deri te 2-8-ta. deri në 79-ën. Deri në 79-ën. Në 79-ën, 14 vjet kemi qenë me kinezët.